mendoj që kamra të tjerë së Erionit. Pra, bëj një thirrje, bëj një thirrje Erionit, mos e shiko, do të thonë Erioni, Erioni do të neveriset edhe ty që në momentin që shikon mes me dhe Gupit, a kupton që jemi kundërshtarë edhe vet, po neve jemi mësuar me Tshara me ofendive. Po, kurse me urrëdia, kështu që jemi. Kurse unë s'kam çaj them se është duke ikur, kështu që u dha mbar. Edhe ku do ikim? Të kishe bërë çik më shumë, domethën për. Ku do ikim? Ku do ikim? Ku do ikim tu thaf goja më? Çaj pas këto ti më. Po edhe tani ky është djali i mbretit, se kuptoi mbret pra kemi. Me mbretin do të kryej vizitën. Ram nuk ta prek më. Larg duar nga Rama. Larg duar. Ai do preki vetëm në fund. Kam bërë betim. Si do ta preki vetëm? Atë di ai, është duke e menduar. Tash e ke ditë. Do vet vritet. E ke ti detyrim. E ke ti detyrim, ma shpjegosh më si mbreti jon. I qofshin falë lart madhnist vet lëviz lëviz vendin më se. Po. Do preki veten. Këto janë çështje me zarar, nuk dalin nga mbretëria e tij, domethënë. Ky si. Ky lloj informacioni. Do jetë si puna po mendoj që e ka vënë shpend gashi miku i. Po, po, po. Mendoj që vjen një moment njeriu lodhet, kupton? Sepse shiko, është bërë një luftë për shembull. Se shife që kur ka shku me këtë ide në patriotit madh po? Që shkon në për Greqi, Itali, Gjermani. A unë djeve për shumë e kitove? Shqyqyr kapi këtë ligjin e luftës e Greqis, do me thënë. Po, tentoj, do me thënë, se Saliut pak të në ka bërë dy vepra që do ngellin po. Historina, o që vizat. Rrugë dhe kombit. Po, por kurse këj shketi edhe... Bashkë. Këto, do me thënë, që u hapën, do me thënë, negociatat, Sala i vuri blokun, do me thënë, me atë që i qofi në Parlamentin Europian. Pa. Kështu që me Fred Beleri. Do dështoj, mendoj unë nga ajo dëshira që do të arrij diçka, domethënë. Po do të ti unë do lodhet mendoj. Ai do lodhet, do iki mreti është duke luftuar për mandatin e 5. Ti thua do iki mreti, do po, lodhet. Po mirë, ja e morë. Ja e morë. Po, sa mbrapa ne jemi 200 vite mbrapa. Mbrapa kujt? Mbrapa botës. Luana, botës perëndimore. Mbrapa zhvillimit. Mbrapa zhvillimit. Po. Çiko, me disë jush në komunitetin tuaj ka që jetojnë jetë luksi. Ndërkohë që pjesëtarët e tjerë siç e the dhe ti jenë në kërkim të një banese sociale, jenë në kërkim të një pune që ti vërtet paguash dhe të kesh mundësi të paguash nevojat e tua etike, Luana. Ekziston vërtet kjo diferencë që disa aty midis jush jetojnë si mbretër lukse, pjesa tjetër pasaj thjesht përdoret nga këta për të marrë të fonde. Po ja ty atë. Sepse dhe kjo ka nevojë për elaborim që ta dinë po, njerëzit, sepse shikoj, diku është puna këtu ka një ide që ju të komunitetit trajtoni në një lloj forme diskriminimi pozitiv që bani me para, ndërkohë që është këtë kundërta. Edhe ndot. Është këtë kundërta, ajo rali. Edhe këta s'kan faj. Edhe ndot. Sepse percepcioni është këta rrin kod, kush i paguan, kush i mban. Si vishen, si kështu dhe mendojnë që marrin fonde pa fund, ndërkohë që sapo e tha zonjusha që unë jam në kërkesë të asistentës sociale dhe i banesës sociale. Po. Ti shif këtu proporcionin midis lëvizjes LGBT përfaqësuese dhe Anxhelës, domethënë. Këtu ndërkohë hap Instagramin atyre, ishe me pushime, siç ata, ishe me mjete, me shtëpi luksi. Pse ke këtë dëgjoje kundër luksit? Rri kazantena. Jo, nuk e kam asgjë. Po ndoshta Anxhela, valla, diti që Anxhela jeton akoma në koshën e plerave. Jeton në koshën e plerave. Sepse ato ka zgjedhur bojë më zotëri. Si japë fonde, si kanë zgjedhur? Po pse më duhet të japim si çka vlerë me qen? Po ti marr fonde në emër të Anxhelës sot Luana. Po ti e merre për dorë si imazh dhe çfarë rehabilitimi jep atij njeriu? Që ka nevojë që të rehabilitohet në spital. Luana, më djopa këtu tash. Dhe të kurohet për të gjithë ato vuajtje. Kupto logjikën e pyetjes, unë ta kuptoj revoltën, po kupto logjikën e pyetjes. Si ka njerëz? Jo, mos janë fare revoltuar. Revoltën thonë se ti ke revolt ndaj diçka apo jo, ndaj kësaj agjende. Nuk e ke revoltën ndaj me, se s'ke çare për të kesh ndaj me apo kupit, po pa, dhe agendës. Po shpin. Një sekondë. Anxhela do të dalë nga kazani vazhë, shkon do jetësh pleat e vretë vëlla. Dalë qoftësh aty mëna. Po sipas se ti je merr në formë. Dalë pak e burde Anxhelën. Anxhela të përshëndesim dhe ty. Ideja është këtu që ka siç ka njerëz që vjedhin, a e pëlqen te onkologjiku çka ka ndodhur? Te çse në QNSUT-ja çka janë këto që i kanë vendosur me qëra para. Që vjedhin edhe ata. Ai prezumohet që të bë betimin e Hipokratit. Edhe marrte mira tek kimiot, tek kimioterapitë. Ja smundet më trënda. Ja smundet më trënda me tumor, me kancer, me gjitha me radhë. Që aty është jeta e njeriu. I pesi trupa gjishin të deformon, një sekond, të shëmtuar në trupa të shëmtuar. Një sekond, lutem. Edhe kanë lloj njerëzish si këta, a kupton? Që janë mrena humanëve, janë mrena familjes hetero. Po. Pra njerëzit normal. Mami, babi, Liria dhe Sokoli. Po. Ka dhe si unë dhe si ti edhe si Gupi.
që jemi njerëz normal dhe nuk vjedhim, po, një që dark. Okay, unë mund të jem apo Gubi mund të jemi të vështirë te çmimi, te gjëra që s'bien dakord për diçka sepse në fund ditës vlerësojmë vetëm. Mendoj që puna jonë, po, mendoj që puna jonë. Por unë nuk bëj një punë me ty për ta futur ty. Po. Po. Siç nuk kam marrë ty lek për provime, siç nuk e kam marrë as studenti lek për provime, as kam për të marrë në herë sikur jam te buka gojës, a kupton? Apo ai tjetri. Por e kam bërë disa. Edhe te ky komuniteti LGBT, nuk ke pse të futesh gjithë ti komunitetin, shikoj se ka disa ndarje. Ta që vjedhen dhe neve që zvjedhen. Ka bastardë edhe mrena komunitetit, cilët si njerëz janë shumë. Luana thot, Luana thot që un për shkak të identitetit tim seksual nuk mund të gjej një punë. Po vëlla, edhe un po vuaj tash, vëlla, edhe ti po vuan. Po vuaj me pat ne po fund kemi podcast. Po pra, po vuaj edhe un që jam hetero dhe ti që je hetero, sepse një debil. Ti për çfarë je bër organizat? Vetëm me dhën që ndarka, vetëm me dhën shërbime personale në një qese me bukë. Apo je bërë për të bërë baza ligjore që unë të ke mundësi që tani. Do ta bëj bazën ligjore. Po ne pra si komunitet të mos veçohemi, jo ti që vjen aty dhe. Sa avokat ka domethënë që e kanë pranuar që janë gay apo trans? Po pse? Asnjë pra. Po patjetër. Nuk dalin dot, nuk dalin dot publikisht. Për çfarë duhet të dalin domethënë? Unë po të them që se ka këto lloj padrejtësisë dhe unë si komunitet nuk duhet të flas për këto padrejtësi. Jo, mo ti të flasësh më. Po, prandaj je këtu për të folur. Unë shtyva provimin e diplomës sepse nuk kam lekë ta paguaj shtëpinë, domethënë jemi në këtë gjendje. S'pagon dot fotokopje. Atëherë pse nuk punon? Po si Luana. po punoj ka pra normalisht pra, punoj. Ku? Domethënë diçka duhet ta bosh vëlla. Domethënë duhet shkosh. Unë nuk po flas për veten time. Të mora shëmbullin e Angelës dhe shumë angjela të tjera që rrinë mbyllur, nisë ka zonë tenave këto më. Po pra po, po flasim për njëra angjela. Po themi që ato bëjnë jetë nate, dhe ti e di shumë mirë. Do me thënë që bëjnë jetë nate, shesin trupin e tyre, rrinë të mbyllur. Janë eskorta. Dhe ti, po, këtyre njerëzve, çfarë mundësive jep, apo thjesh azilohu, edhe me politikën që bën politika, shqiptare do me thënë që s'ka zgjidhje këtu, shko për një mundësi më të mirë. Dhe çfarë zgjidhje ofron ti si organizat? Domethënë, që ta shpëtosh nga rruga thotë që mos dalim. Për pushimet e tua pse vendon ti? Për mua dhe Angelën që dalim ke breku i lartë. Juve doni me kriju, doni me kriju. Apo doni me kriju organizata? Po jo, me kish kanë kriju ka. Organizata është i vend që ti shkon, po organizata nuk po shpen, ti e kupton ku është paradigma këtu valla. Ne që jemi hetero i trajtojmë më me respekt thot. Ne që jemi hetero i trajtojmë më me respekt. Nuk respektojnë. Sesa ata që janë pjesa agjendës që duhet kishin dieta probleme. Nuk respektojnë sepse unë nuk biem batakun që të bëj gabimin që e bën gjithë vlla, të paraqyqojnë njëri pa e njohur se çfarë shpirti ka, apo kanë parim timin personal, është virtyt personal kjo vlla. Po, kurse ata nuk duan t'ia dinë, të shohin vetëm si numër. Dhe po të kishin interes që të punonin në zgjidhje çështjes, ç'kuptim ka të zgjidhej çështja, nuk do të ekzistonin më organizatat. Nuk do të ndiqte më njëri nëse ata do punonin fort. Që të na reintegronin ne në shoqëri. Pra, a ka interes kjo organizatë për zgjidhje problemeve të komunitetit LGBT, shkurt dhe troç? Po, kjo ka interes. Normalisht kjo... që nuk ka interes, sepse ndryshe nuk notojnë kush janë kryetarët në detin e aktivizmit. Kush janë kryetarët e këtij? Po fol me emra, e marrë mira tani. A nuk e frikë ti tush me emra? Po mo kush janë ka 1 2 3 4 që bëjnë thojë o zotri. Po, neve jemi këtu, neve po vuajm zonj zonjusha është. Po, Xheni Karaj, dy vajzat lesbike, Alba dhe Eda, ai tipi me Range Rover që ndryshon dy herë në vit sipas ngjyrës, Arbër Kodra. Kush? Arbër Kodra. Që ja fusin dhe njëni tjetrit në për gjyqe se e kapi njëni tjetrin duke vjell shumat e rogës të njëni tjetrit dhe kanë akoma çështje pas zgjidhur e shumë e shumë gjëra tjera dhe normalisht do me thënë po mirë ti ke prova për këta? Po unë për deri sa flas po jo ke, më thënë ke prova sepse po për deri sa flas mund ta presësh që po, pas të emisioni të vjen një ftesë në gjyq për po, prishje imazhi, për shpifje. Ka fakte gjyqësore, domethënë që është ngritur si çështje. Okej, okay, nuk e di nga që nuk e kam ndjekur si jo, nuk ishte pyetje provokuese, ishte thjesht pyetje. Për të ndihmuar. Po jo, po të them dhe unë, sepse unë ndonjëherë marr edhe kështu djartin gjaj sikur jam provokuar ose kështu po thjesht është tonaliteti im. Dhe po thoja që domethënë unë nuk kam të drejtë që të shkoj të votoj. Domethënë po sepse komisioneri i zgjedhor mund të më thotë ti po bën krim zgjedhor si puna e Adrianit që ishte në kufi. Po, domethënë ti e ke X emrin këtu, po ti më hiqesh si Luana. Që këtu ata nuk kanë interes që të ta zgjidhin ty çështjen, sepse duan
prodhojnë skupe, vëmendje me, siç e tha prindi 1, prindi 2, martesa, sepse marrin vëmendje nga ndërkombëtarët. Edhe shitet projekte. Kishën si flamuntar, edhe sikur, shitet projekte. Po, në një vend si Shqipëria që ka halle plot, ne nuk kemi zgjidhur statusin e jetimëve njëherë. Po ligjin 7051 që dalin pronar dhe ishpronar, që po vriten me njëri tjetrin. 7051 që ka marruar harroja dhe lloj gjëra. Po po them dhe shumë gjëra të tjera, domethënë. Dhe po legalizimin thoi drejt që e mori, vjen tjetri, shikon që i ka zënë tokën, ndërton shtëpi dhe vetë që duket mua, e di pse më duket mua të ta bëj një parashtrim timin. E kam menduar shumë shpesh të, se edhe mua më kanë sulmuar. Ta kam treguar edhe edhe Luana e di që një pjesë agendës më kanë quajtur si njëri që profesori duhet mësoj se ç'është dashuria, homofob, homofobie, më the tash s'duhet të japim më nëpër universitete. Se këtu po i trajton. Se ty edhe këta komunistët vjen kundër homofobisë. Po sepse unë i poshtroj burr. Më thon kur i kam për balli poshtroj, nuk është se i kam frikë ose u kam frikë gjëra. Po janë të neveritshëm pra, normalisht. Neveritshëm po. Të vjen me vjell kur i shef. Ideja është këtu që unë mendoj kët në këtë lloj realiteti që kemi ne, me këtë lloj të drejta juridike inekzistente që kemi, është totalisht shumë e egzageruar. Që ne vetë kemi kaq fragmentarizime. Pra çdo lloj grupi interesi të kërkojë të drejtat e veta specifike. Për shembull, si do rregullohet kjo? I jepi tjetri gjinin vlla. Si e do ai ta ketë gjinin? Për shembull, neve sot kemi seksual, në aplikime po. Që bëjmë na pork, se ne jemi djem që studiojmë. Po. Ti shikon aty, hap një email të ri, thua gender thot, male, female, other specify. Apo nuk dua ta deklaroj. Po. Domethënë edhe aty e kemë katër opsione. Që ti thua un jam trans. Pastaj në aplikime akoma më të mëdha, për shembull, në Harvard kur bëjnë ato aplikimin online, që mësoj online atje, ushtrohem online. Atje ka do të rritet he she, he him, po. Është transgender, transsexual, i ketë gjitha. Për mendimin tim, po ja thon dieti gjinik aty. Sigurisht, pra për mendimin tim kjo është super e egzageruar, sepse o mund të them dashi shikoj se un diem qen. Po. Diem 14 vjeç. Që para ata që bërtas. Po, e di. Japin kemi drejtat apo flasin qen. Ja pra këtë gjë duhet bëj organizata, të kuroj ata stereotipe që dalin aty dhe lehin si qen kur ti quhesh humanoid, quhesh human. Tani ne vetëm shumë mirë që këto lloj drejtash e kërkon komunitetin. Mfal që ta them un këto gjëra i thash me një logjik të thjesht, po të mendojm. Jo se kam në inat personal ore. S'kesh inat personal kam jo. Po ti si njohin fare, më çat nuk mund të kesh dot inat njëri që se njeh. Në thelba, kupton? Fik. Po ideja është ata mbrojnë një lloj agjende. Po. Tashi, ta zotrin te zona që përmendi ti, janë të vjetër në fush, nuk janë se kanë lindur sot. Po. A kupton? Kam pasur dhe ndarje më para, vjedhje projekte që kanë dalë lart e poshtë nëpër gazetra, nëpër gjona. Ato thash dhe unë që janë gjëra që janë diskutuar, po. Janë përfolur, minimalisht janë përfolur se të akuzuar. Po. Nuk po i përmend me emra, me dyshimet arsyeshme, thuaj ta mohon. Nuk kam ndërmend me u përballë nëpër gjykata me njerëz të cilët nuk i shikojnë lartësinë time. Në thelb, apo na duhet të qenë politikisht korrekt, se s'kam kohë me humb. Se këta atë duan vëmendje. Domethënë shikoj se jam dhe unë këtu, është inferior, a kupton? Jam unë këtu. Po. Ndërkohë që ti për mua je aty. Je aty vetëm nëse identitet vlla. Po. Nëse ti ke mendim je, nëse ti nuk ke mendim, edhe më thua shikoj se unë jam nga Tropoja, jam djal nga Tropoja, jam nga Fieri, e zero vlla për mua, si shpend. Po. Apo jam mashkull, apo jam femër, apo jam transseksuale, apo jam transgender, apo jam gay, apo jam mafioze, gjithë zero, se nuk jemi të gjitha për veten. Unë mund të jem supermeni, thëm Luana se shikoj unë jam supermeni edhe boj muskulin. Po. A kupton? Tash besojnë dash jo, po unë për veten time jam. Edhe nuk dua të imponojmë titrit për atë që jam unë. Qartë. Imponoj titrin me respekt. Pra, neve kemi njerëz të cilët në pamjet e parë nuk e kemi dashur, domethënë nuk ke një lloj si thua, një gjendje apatie, e ke patologjike atë mospëlqimin. Po kur vjen puna që ti i njeh nga afër gjitha, ndryshon komplet mendimin, thua si ka mundësi që nuk kam pasur të lloj mendimi për këtë. Ajo që po kërkoj unë të them është që ta që merrem me këtë lloj puna, jam biznesmena, zotre. Edhe biznesmena gjenden si mes gejve, si mes heterove. Këtu vjedhet pa fund. Kur vjedh 5D-ja, kur vjedhet Inceneratori, kur vjedhet kanceri, o zotrie, është bë biznes me kancerin,
domethënë a kupton sa të mërzhme ata janë për ata janë për ata ata mjekët ja pse nuk funksionon sistemi i drejtësisë sepse i ka quajtur me shpërdorim detyre ndërkohë që ai ka bërë vrasje o zotri është vrasje me paramendima kush e di sa vite ka që merr jetë domethënë ti merr jetën tjetrit ti tall gajden tall bythën me tjetrin i thua do bëjmë Tajlandit do bëjmë mjek që prezumohen që kanë bër Maldive jo prezumohen që kanë bër betimin e Hipokratit po që janë profesioni më human. Tani ti pretendon nga disa ignorant vlera vetëm të cilët kanë televizore ku kanë dalë kanë thonë jam gay apo jam lesbike edhe janë bërë të famshëm nga TikToku pa pasur një mendim, pretendon se un tek këtë lloj personash do pres integritet. Un për veten time nuk pres vlla. Un për shembull ku shikoj ato Elton Ilirianin kam respekt o vlla. Pse? Sepse Elton Iliriani zotëri është super mega kokë, është biznesmen. Është punë vetë se çfarë bën me trupin e vet. E kam shumë sinqerisht këtë pjesën. Elton Iliriani nuk vjen këtu të shikoj se un jam viktimë, më thet tash jeta ime. Elton Iliriani e ka thënë trosh, un nuk ndihesha mirë me qendrën e mashkullës zotëri, se jam femër mrena, po ishte milioner. Edhe e bën jetën si ti do qefi dhe jam punon tërë respektin sepse kur ulesh me Eltonin vlla, nuk ulesh me Eltonin gay. Ulesh me Eltonin biznesmen. Dhe Eltoni ka një hale me shkollë nga pas. Sepse nuk ka njerëz të zgjuar me pasuri dhe ti një idiota. Kurse këta janë marrë nga rruga, thonë pa prerë, kanë shkuar aty e kanë rënë mes lekëve o zotëri. Sepse ka përkuar koha ku agjenda LGBTI e globalistave duhet futej. Po, në vizë ka qenë periudha më e mirë. Edhe këta kanë ngrënë njëri tjetrin. Nuk e ke identi se çfarë rritje kanë këta me njëri tjetrin. Këta kur e kanë urrëti me njëri tjetrin, majno çfarë urrëti kanë për neve. Më thon kur ulemi zakonisht në tryeza me ministrin, tha, "Shiqyr ke dal ti që këta u bën bash." Kupton se njëri bënte i Pride në 12, tjetri në 17 dhe thanë ne nuk i dimi fare këto që ti ke shtrusi e drita e votës që ty të mungon problemet në kufi, kupton? Ne dimi si të fusim agendën në për shkolla te fëmijët, ku ndërkohë hajde fusim edhe dëshmitarët e Jehovaj te fëmijët, se unë si njëri fetar kam të drejtën time të mësoj fe. Me që që ka mësu. Ta e prove ajo një këshill, pse nuk i bën një thirrje Eltonit? Eltoni gjithmonë duke i qëndruar afër komunitetit. Po, Eltoni më ka parë mua. Duhet të bësh. Ne kemi komunikuar, kemi shkuar. Duhet të bësh tire shumë sinqert, atë shumë sinqerisht. Po. Dhe thuash, na jep men se si të organizohemi. Sepse ai ka dhe mundësi t'ju financojë nga lekët e veta. Ai nuk bën vjedhje, t'i vjedhi shpendit që t'i japi ty. Sepse ai gjash është ndërmjetësim, fund ditës i përkisi të dytë njëtës kauzë, edhe ta krijoni një lloj ideje që t'jeni të pranueshëm, por dhe mos t'jeni rrezik për shoqërinë, sepse ti e di shumë mirë që në momentin që ty të shikon pamjet parë, ti, më thënë, njeri unë djeti kërsenuar, sepse është e panjora, nuk është mentaliteti i shoqëris tonë. Unë i them dhe premtoj publikisht që unë do jem këtu për të ndalu çdo rrezik, edhe për të mbrojtur dhe familjen, për të mbrojtur dhe fëmijën dhe çdo gjë tjetër, do më thënë, nga këto agenda. Unë zë dalë kur të ndonjëherë, edhe të bëhem palë, për të implementuar të tilla bullshit i quaj unë, do më thënë, kur ne si vend mund të organizohemi vetë, edhe mund të lindin nevojat nga vetë nevojat e komunitetit. Luana, bëj pak një lloj hipotetizmi në mendjen tënde, ngrem një strukturë, një lojë. Je ti në vend të X-it. Po. Po bashkëpunon me Eltonin Ilirianin. Po. Të përshëndesim Eltonin se. Përshëndetje Elton. Shumë njëri mirë. Për mua është shumë njëri mirë se e kam djegur Eltonin ku ndalet e veta publike dhe më ka super mega surprizuar inteligjenca emocionale ati zotris. Njëri me eksperiencë. Zonjës nuk e di se si mund ta quaj, po zotria megjithëse është Eltoni dhe ai nuk e ka fare kompleks ta ato emrin e vet, a kupton? Ai thotë që un kam ndryshimin tim, po se ta lëm veten tonë në një përemër është pikërisht pra. Gjë më po. Reflekton qofse qofse ti e merr edhe bekimin thonë za Eltoni që e ke nga pas. Çfarë gjërash do kërkoje ti? Sepse un do isha i pari të betohem, do isha pari që do isha bashkë me grupin. Do ishim pari që do ishim krahte për ato lloj kauzash. Për humanizin. Po. Po ne nuk bëhemi kauza të urrëties. Po pra po, me parti, me muzikë. Nuk bëhemi kauza të urrëties. Nuk vi un, nuk vi un them shikoj se po u shkelet e drejta Luanës për me qenë transgender kur Luana vjen poshtë gjykatës dhe thotë shikoj duhet të heq emrin e familjes, pra ky mos ta ketë emrin e djalit me gupi nga pas, po ta ketë që ti vendosim neve. X. A kupton ose mos ta njohë babi, po ta gjoj o nishi. Po. Edhe aty do futet debati pastaj, njësh apo dysh, femra apo mashkull. Po. Po të çojë femrën dyshe, do thojë
Po shikoj se femrën prapë inferiore, diskriminim dhe ky e lën numrin 2. Me lën numrin 1 femrën, dalin meshkujt ton shikoj se na lën neve diskriminim. Hajde gjeje, pra këta gjen gjithmonë një problem për çdo lloj zgjidhje. Domethënë agenda këtyre është hajde gjejmë një problem për çdo lloj zgjidhje që na jep. Hajde prodhojmë një problem, jo kauzë. Cilat janë kauzat e tua? 1 2 3, po pak më konkretuar. Po jo, unë thash si që nga fillimi, kauza ime është që së pari të kemi një qendër ku ne të krijojmë një formim profesional që mos ndihemi të përjashtuar, e të zbulojmë veten, kupton? Jo të jemi në një qendër që flitet vetëm fal për shprehen për hajdarin gjithkohon, edhe se nuk zgjidhen çështjet me me centimetra edhe ku ta diun me streçe edhe me parti, se fundja të nesme do çojmë me dhimbje koke, streçet në krevat do na lën, kështu që kauza zgjidhet të mendojmë kritikisht, kupton, të japim një zgjidhje vetë. Çfarë do kërkojë ti profesione? Profesionet lira. Profesionet janë, more. E zejtar që të bësh. Ke njerëz të talentuar nga komuniteti. Unë kam bërë një studim mbi nevojat e komunitetit, edhe e njoh më së miri komunitetin dhe ke plot transinor që janë të aftë në digitalizim, në marketing, por nuk qenë hapësira sepse detyrohen ta lënë përgjysmën për shkak se është këtë diskriminimi. Pse nuk e shkruan këtë projektin? Pse nuk e shkruan këtë lloj projekti? Po, edhe ta tërgosh në për organizatat botës. Pse nuk e beson që mund të ndodhi? Po sa burë ka bota, sa burë mund ta bësh ti? Se je këtu, jemi edhe te një pyetje që unë do doja ta bëj. Po ambasadat ku qëndrojnë në të gjithë aktivitet po, publik? Këtu do pra ambasadat, ambasadat ku qëndrojnë? Ju mbështesin, ju japin fonde. Ju mund të shosim hakarret, man. Ja, po ti shohësh se çik, ja pra, ti shohësh çik këto organizata, domethënë janë lumi. Jo të gjithë, por shumica aty janë lumi. Elëm 30 kur elëm 80-20. Majm 3-4 mandatet e ambasadorëve amerikan që kanë pasur këtu. I ke gjithë madje në Kinë. Tu tregohet se sa seriozitet ka shteti që na lënë në dorë. Okej, kam vetëm një pyetje. Kam vetëm një pyetje naive. Kam pyetje naive, lutem, mos mërzit, mos jo, nuk mërzit, po më ndërprit gjithmonë. Mos e nxjerr anën maskullore se na rrave mu këtu. Mbajet e femra, na nxive. Ça prodhimi ishin këta kinezët? Cilësi e parë, dytë apo e tretë? Është pyetje shumë naive. Po made in China pra. Po jo, made in China, ka cilësi e parë, një përdorim. Do të thonë që ka cilësi e kalit. Po. Dhe ti e kupton nga këtu seriozitetin që ka shteti amerikan kur të vjen cilin përfaqësues në shtetin shqiptar si jone. Dhe i shikon, vinë si zhaba, si plaka ime në shtëpi dhe dalin të tërheqme me silikon. Ti mamin e ke si shpirtin, pse tu si zhaba, po, si mamin në shtëpi. Mora një krahasim se më kanë vdekë dhe gjyshet edhe është gjynaft i përmendim, okay. Se gjyshet e mia nuk e meritonin qurshi zhaba, po as mami im. Dhe domethënë vinë të zbukuruara, mbarona i mandati, vinë marrin atë vilën që jua kanë dhuruar, pastaj mos flasim për TBS, kupton, për skandalet mediatike që me zvendës ministren marrëdhënie seksuale. Kush pa? Këta për TBS. Kush? Po, është përfolur për publikisht. Jo, nuk e kam djuar. Po, është përfolur publikisht. A më shpjegon pak të marrim të anglis, që shpalli doktorin. Ë, ky me Callister Smith, ai. Edhe i kishin humbur provat. Se po gjeste diçka e tipi e kështu. Po, ku fusin hundët këta? Domethën prishet gjëja. Sidomos edhe ke spaku, pra kjo e fundit që tash shëmbulli me të anglisë. Tani këto ambasadorë, çka kishin ndodhur me çka kishin ndodhur me këtë? Ta, po, se ky është lajmi. Po ky është lajm. Po mirë pra. Okay, okay. Do shkojmë vetë lajmit ta mbyllim këtë. Dhe këta ambasadorë të merrni një karrike me rrota, të shtyni një njerëz me aftësi të kufizuar në autobus, e ngjisni dot apo se ngjisni dot, të shkoni të jepni një kafe, ka tualete, s'ka tualete. Kështu që nëse këta do shqetësoheshin kaq shumë për këto projekte që the ti shkruaj, ti mund të shkruash, po ai do agendën, vëlla. Nuk do që ti. Ora, ka ndonjë njerëz gate pasur nëpër botë që është filantrop? Duhet ta ketë Martë Mira. Ja, Aleksandro se më sa diun. Jo, më jo, ai nuk është filantrop. Filantropi ti kush është? Ta thash unë Eltoni Liriani o zotri. Po, po. Ai është filantrop. Ha pra, thirr Eltoni. O Elton, çau. Po Elton nuk i duan për vete, vëlla. Po. Ndihmoje Luanën edhe njerëzit që mendojnë se Luana. Hajde pra të ngrihemi gjë sepse edhe ai ka një çështje punësimi, domethënë Eltoni Liriani pa e gjykuar fare, po ka kaq vite që merret me të punësuar. Po ka ndonjë shifër që ka punësuar nga komuniteti, thjesht dua ta di për informacione se po ngrihen ndonjë aktu. Këtë ta them, këtë ta them që po.
Po. Po, nga komuniteti transgjinor. E ka thon, e ka thon në çdo intervistë të mundshme. Okay. Nëse sepse Antoni edhe nuk ka problem këtu. Antoni është biznesmen, Antoni nuk e ka bë, nuk e ka bë punën se jam gay edhe duat të kem projekte, Antoni ka qenë supermeni, super biznesmen. Po komuniteti ka nevojë të zgjohet nga i gjumi i njerëzve. Bëhet ti Antoni pra. Bëhet ti Antoni, nxirë, kush e ndihmon Antonin? Pasioni se ka ndihmuar vetë vetë. Po shkollë, po patjetër, patjetër. Eltoni, a ka vujt si puna jote? Po, po. Pa fund ka vujt. Treguaj në. E ka treguar, po. Po tek Manushi e ka treguar gjithë. Po. Po pra po. A ka vujtur? Po pra po. A ka pasur probleme me Eltoni me familjen e Marte Mira? Po po. A nuk ka pasur reagime nga vëllezrit, nga motra, nga gjithë merat? Ka pasur reagime. E ka kthyer dhimbje fort. Po pra, pati një milioner jeton. I mblodhi mend shpejt, iku jashtë. Krijoj karrierën sepse kishte edhe Klodin e Big Brotherit. Ja morën fytyrën me historinë e Big Brotherit dhe fundja me nënën e smur, përfundua në azil. Ku? Azil i kërkoi ndihmë këtyre LGBTQRH, si e kanë. Kush është Klodi? Dhe Klodi Big Brotherit pra. Po pra Klodi Lezhës që doli Lezha në protest. Doli Lezha në protest. Ku është Klodi? Sa historinë e tij. Ja shitën mediatikisht, reagoi dhe kjo Hillary Clinton. Po. Dhe kërkoi një punësim se ishte jo i than ti nuk e shkoll, kupton? Sot Klodi është masistent. Ndërkohë morën fondën e emërtatit. Klodi me nënën në krah, si të gjithë azilantët e tjerë që kanë ikur gjithë shqiptarët këtu. Dhe iku, domethënë jashtë shtetit në kushtet më ekstreme, kupton? Dhe në Itali mos gaboj. Por unë mendoj që neve nuk duhet të shkojmë të azilojmë që të gjithë. Duhet të qëndrojmë këtu dhe të shtohen më shumë njerëz si ty, unë dhe të gjithë bashkë që të ngrejmë për këto problematika, të mbledhim njerëz rreth vete si puna e Eltoni Lirani. Po të vinte Luana nesër një ofertë. Ta. Që një vend pune në Suedi të përfitojnë edhe azilin që ndrimet a di që do bjera, do ikni? Ja, asnjëherë nuk do ikja, unë do vdes në vendin tim duke dhënë shpirtin tim për të rregulluar sa të mundem në këtë vend. Bravo. Po çaj. Në disa minutat e fundit çfarë pyetje ke shpenë? Është gënjeve. Pse? Mos tikësh Suedi. Jo. Të vdes ftohtit aty, të vdes nga depresioni që s'kam dri dielli. Po i lekët e shkon Marbella. Po çfarë do lekët? Për çaj do lekë, kujt do ja shesun tangonikun? Elada. Në Elada gjej. Sto Elada. Shqyqyr shkoj kur më trasi në për seminare. Nese, nese, se neve bëjmë edhe hapim me që kësir. Bëjmë edhe pak humor. Pa, më pa. Ideja është tu që mos pendo shumë për vëndin tënë dhe këto folklorizmat absurd. Po ti nuk mund të bësh do të as vëndin më të mirë, as rrethin tënë më të mirë, në qofë se nuk jem mirë vetë. Pa tjetër. Shqy që bëu njerë mirë vetë, ku do qoftë, ne jemi qytetarët botës. Ne jemi qytetarët botës. Unë jam kundër globalizmit, në njërën se si nga shqitur, por vetën e qoj qytetarët botës, ku do që të me hedhesh, do të dashëroj atë vënd. Po, pse, unë të duka si nacionalistë? Jo, absolutisht, jo. Por, më duke shumë, si tu është, e kufizuar, e limituar. Po jo mos jam e limituar, ke mundësira në vënditat, pse përpiqesh të shohësh vetëm anët e errëta për shembull. Anët e errëta ti mund t'i luftosh, mund thosh mendimin tënd dhe po ja vlen me luftu gur Luana. Bëhet kalaja, po sigurisht. Ja vlen me luftu kaq shumë e marrë mira. Po më fal, kjo është jeta, jeta është luftë, luftoje pa u trishtuar, lufto po për të. Po çaj ke marrë jetën me Luan, çaj ke marrë. Tani të flasim çikë. Kam takuar njerëz si ti. Po mirë, mirë, hiqe pjesën. Shikoj, unë jam iluzion më. Po. Unë edhe shumë tjerë që takon ti jemi iluzione. Po. Në fund ditës unë mendoj për veten time, ti mendon për veten tënde. Në thelb, a kupton? Dashamirësin, respektin i ke merituar, prandaj i merr. Faleminderit. Mos mendo si ti kam dhuruar kot. Këtë fal gjë, siç nuk pretendoj që nuk më ka falur njëri gjë që pretendoj ti fal tjerëve. Por ideja është këtu. Në fund ditës ke bërë gjithë sakrifica, kupton? Po. Të dhun, sharje, kërcënime me jetë, të huajsim nga familja, sepse raportet tua me familje nuk janë si të mëparshmet. Pa u tregu. Po, janë pak janë, siklet. Do të thënë, janë thyer, ka psuar një thyerë pashka se familja nuk thet poshtë asnjëherë në telba, kupton? Po ka. Pa. Ti shikon pastaj X-in, Y-in, Z-in që vjedhin fond e bojnë atë jetën e tyre duke përdor kauzën tënde, rrahet e tua apo tiksit apo Y-it e Z-s. E kur ti pra vazhdon të thuaj ta shikoj profe se unë me 500 lekë në xhep 1000 lekë asistenca sociale. E marr të mira, vlen me, pastaj je do kesh. Po, jetës nuk e dihet asnjëherë. E di çfarë më bukur, unë të uroj më të mirat e botës, ti e di shumë mirë. Po, e di çfarë është më e bukur? Po. Se
këtu herojnë ose njerëzit në përgjithësi, jo vetëm këtu, po në tërë botën. Po. Herojnë janë njerëzit e parë që turma do t'i vrasë. Po. Siçi do të glorifikuar. Unë do lë atë emrin tim, profesor, që do i lë shpresë personave të tjerë transgjinor që ja dilet duke luftuar, ja dilet që të bësh shkollë, ja dilet që jam këtu thjesht për të lënë një emër, një vepër të mirë, një familje të lumtur, një. Si do ishte familja jota për shkakun? Si do ishte ti e pro birësimit? Unë kam sakrifikuar pak, jo, nuk do e merja një përgjegjësi të tillë, që të birësoja një person. Por familja ime ideale është, nuk e di se si vjen jeta, mos të them kot, por duke të bërë mirë dhe duke ndihmuar, duke bërë vepra të mira, unë e di që Zoti kur ti jam edhe plak edhe vetëm, ndoshta do vi dikush po mbrat fikët, ma sjelli një bidon me ujë, kurse këto lakmitarët që vjedhin, mos kujto se mund të vdesin aty duke i rënë ai aparati aspirator dhe kalon kush me makinë thjesht shtyp. Unë mi bitur që ti nuk dojesh vetëm. Unë dua këtë vdekjen e lumtur, kupton, të jem aty në gjumin tim të the dhe të vdes pa pengje, pa pishmane, pa një shpirt të rënduar, kupton, sepse kuj do t'i shes unë mend me Ferrari, kupton, nuk ka që më duhet as biznesi, as i lloj gjëje, thjesht jemi lumtur, çojoj dritën e diellit, çojoj familjen time, ta kem sa më gjatë, sepse janë njerëzit që më kanë dhënë dashuri më të madhe, ja kanë qëndruar pranë meje, kështu që unë i lutem Zotit që pasuria që dua është vetëm familja ime, dhe sa më larg këto njerëzit hipokrit, edhe çatë themi se s'di çatë i quash, dhe unë e di që bota është shtremët, dhe nuk ka drejtësi. Nuk kemi diskutimi këtë pjesë. Nuk kemi diskutimi këtë pjesë. E di që është luftë me mullin të erës, kupton, po kjo të thash, të paktën sa jemi në këtë vend, të kemi dritë dielli, të kemi lirit menduari, dhe hajde punojmë së bashku për t'i lënë gjë brezave, kupton, sepse jetojmë në këto kushte dhe hajde t'i përmirësojmë këto kushte. Të mendojmë. Me pak fjalë ti nuk je për një luftë midis heterove dhe pjesës tjetër. Ti thua, duam edhe neve vendin ton diell, na hapni një vend në tavolinën tuaj, sepse ne nuk jemi kërcënim për ju. Të marrë dhe urreze, patjetër. Domethënë unë kam batania fukarace. Unë kam kërcënim, po bravo. Nuk jam kërcënim për juve dhe për familjen tuaj, as për fëmijët tuaj. E vërtetë. Kjo është ideja dhe duam të integrohemi. Patjetër, domethënë që unë mos të bëjmë një problem. Pra në thelb, nëse më pa integrim. Bravo.